Tërmet në Zvicrën ose në shkurt në Cyrihin e poshtëm. Albin Shqiptaria ja bën përsëri 8-2 opozitës nga Cyrihi i poshtëm. Atëherë, ta ndëgjojmë qëtë video, pastaj këm do fjalë për këtë pjesë. Prandaj ne themi në çdo tubim, nuk ka edhe patriot edhe hajn. Ose patriot, ose hajn. Nuk ka edhe çlirimtar edhe zullumqar. Ose çlirimtar, ose zullumqar. E ne jemi bashkë me juve për patriotët çlirimtar kundër hajnave zullumqar. Ev Albin Shqiptaria trujt i madhi zët që këtynov hajnav po ja u bën 8-2 çdo herë që e patëm vjedh pushtetin për 20 vjet. Prandaj i madh e i vogël, jena me ty. Kena me dol në zgjedhje edhe veç ty votën kena më ta dhonë. Edhe këtë opozitën e shkret me qu në shpi. Edhe faleminderit mërgatës tonë dashur që çdo herë janë kanë veç me njerin e drejt.